Është e qartë se Beogradi përmes inkurajimit të dy antarëve të qeverisë së re, të cilët janë nën sanksionet e Shteteve të Bashkuara, është kujdesur për të shkuar marrëdhëniet me Moskën. Kështu deklaroi Boda Weber dhe sipas tij, gjithsesi kjo nuk do të thotë braktisje politikës së uljes në dy karike, midis lindjes dhe perëndimit. Sipas bashkëpunëtorit të lartë të Këshillit jo qeveritar për politikat e demokratizimit në Berlin, qeveria e re e Serbisë, e cila u votua të njëjtën, do të ketë 25 portofol dhe 5 ministra pa portofol, mes tyre spikasin dy zyrtar nga lista e zezë e Shteteve të Bashkuara. I pyetur nëse përbërja e re e qeverisë së Serbisë do të thotë kthes djathtas, duke padur parasysh se në të përveç progresistëve dhe socialistëve, është edhe Aleksandar Vulin si zëvendës kryeministër, si dhe lideri të djathtës nga partia Zavetnici, Weber tha se nuk shen ndonjë ndryshim ideologjik në politikën e regjimit të Vučićit në përbërjen e qeverisë së re. Duke komentuar ndikimin e Rusisë në emrat e qeverisë që tani drejtohet nga Miloš Vučević, duke marrë parasysh kthimin e Aleksandar Vulin dhe Nenad Popović, të dy non grata dhe të shenjuar si persona të lidhur me Kremlinin, Weber u shpreh se antarësimi në Bashkimin Evropian ka qenë prej kohësh një mjet për konsolidimin dhe mirëmbajtjen e Vučićit në pushtet dhe forcimin e pozitës ndërkombëtare të Serbisë pa orientime të qarta ideologjike. Meqense Bashkimi Evropian nuk mundi të gjente forcë për të ndaluar politikën e saj të dështuar prej kohësh të zbutjes ndaj regjimit autoritarokratik në Serbi, shfaqja e zbrazur në çdo thelb vazhdon në sytë të gjithëve dhe që është i ashtuquajturi eurointegrimi Serbisë. Prandaj Vučić me të drejtë nuk duhet shqetësohet shumë se çfarë lloj mesazhesh po i dërgojnë nga Brukseli dhe nga kryeqytetet e tjera europiane, deklaroi Weber duke shtuar se iniciativa gjermano-franceze për dialogun politik Kosovë-Serbi, për faktin se bazohej pikërisht në atë politikë të dështuar, u shua pa u ndezur dhe u shoqërua me një përshkallëzim të paprecedent në veri të Kosovës, të cilën kryeqytetet perëndimore ende nuk janë gati ta pranojnë. Dhe teksa rolin u dhejqës në atë politikë zbutëse perëndimore e pati Shëbaja, prandaj dhe presidenti serb me Saupa nuk ishte shumë i shqetësuar për reagimin amerikan si pasoj e kthimit të dy ministrave të sankcionuar në qeverinë e re. Dhe për këta i pati një arsye të fort, sepse politika e sankcionimit të zyrtarve serb afër Kremlinit ishte dhe mbetet krejtësisht e palidhur me politikën e përgjithshme të administratës amerikane ndaj Beogradit, potencoi Weber. Është e qartë mendon ai se Vučić është kujdesur që përmes këtyre emërimeve qeveritare të ushqejë marrëdhëniet me Moskën, në kohën kur ai po ndihet në presion për shkak të vendimit të Këshillit të Evropës për pranimin e Kosovës dhe rezolutës së Kombeve të Bashkuara për gjenocidin në Srebrenicë. Mirpo kjo nuk do të thotë se Vučić ka braktisur politikën e uljes në dy karike, theksoi bashkëpunëtori i lartë i Këshillit jo qeveritar për politikat e demokratizimit në Berlin. Vajtje për para spake e njerëzve me pushtet ka shpërthyer një debat të madh në opinionin publik, nëse në Shqipëri po instalohet një republikë e prokurorëve apo jo. Të njëjtën të gjitha emisionet kryesore politike kishin të tem debati. Fakti është tashmë u bë një kohë gjatë që ndikimet në politikën shqiptare vinë si pasojë hetimeve të spak. Nga njëra anë opozita e cila vazhdimisht ndan të njëjtat probleme, e ndarë edhe në krizë organizimi. Gjithashtu në një betejë të zgjerrë dhe absurde për profesimin ligjor dhe zyrtar të Partisë Demokratike, nga ana tjetër qeveria dhe pushteti Edi Ramës tashmë i konsoliduar duket fare i pashqetësuar për momentin, edhe pse në politikë të papritura janë gjithmonë të dera. Problemi me këtë pushtet edhe me këtë qeveri është fakti se nuk po qeveriset mirë. Qeveria Edi Ramës ka kohë që nuk bën asnjë reformë thelësore. E vetmja gjë që bën Edi Rama është menaxhimi i pushtetit. Ka vite që tashmë Rama nuk është më reformator, ashtu sikurse etiketohet dikur, por thjesht një administrator shumë i mirë pushteti. Në këtë kuptim, duke parë edhe këtë panoramë politike të ngrirë, të vetmet lajme politike që priten janë ato që vijnë nga drejtësia. Kryesisht nga hetimet e SPAK, duket sikur e vetmja fuqi që mund ndikojë situatën politike aktuale është vetëm pushteti i drejtësisë. Kjo ndoshta nuk është as pak normale në një demokraci, por është një fenomen i pashmangshëm për kontekstin social dhe politik shqiptar. Këtë fenomen shumë kush e quan si instalim republikës së prokurorëve ndoshta me të drejtë. Madje këtë frazë e ka cituar dhe vetë Rama, duke e ndjerë dhe kuptuar se tashmë drejtësia me hetimin e saj mund të ndikojë dhe politikën dhe vetë qeverinë e tij. Për te debateve nëse të vërteta jemi në një republikë të prokurorëve apo jo, fakti është shumica e shqiptarëve i kanë sytë vetëm nga SPAK. Nga të gjitha sondazhet del që SPAK gëzon besueshmëri më të madhe publiku në raport me institucionet e tjera. Kjo është e kuptueshme për shoqërinë tonë të uritur për drejtësinë e munguar në 33 vite me radhë.
Nëse vërtet sot kemi një mbi pushtet të drejtësish, kjo vjen si pasojë mbi pushtetit 33 vjeçar të politikës, ekstreme cilën gjithmonë ekstreme. Për 33 vite me radhë në Shqipëri ka folur vetëm politika. Drejtësia ka qenë gjithmonë në sulmin konstant të saj. Askush nuk e vënë në dyshim se drejtësia në Shqipëri ka qenë e kapur nga politika. Sot krahaport duket i ndryshuar, madje përmbysur sipas shumkujt, pasi sot është drejtësia ajo që po ndikon te politika nëpërmjet hetimeve të saj në nivele të larta të politikës deri në nivelin e ish-kryeministrit. Kjo panoramë përmbysur edhe kjo situatë ku kemi mbritur sot ku politika nuk prodhon më asnjë lajm, të gjitha lajmet e politikës vijnë nga drejtësia, tregon se herët apo vonë kjo do të ndodhë edhe në Shqipëri.